Zbulohen në Durrës veprat origjinale të piktorit të madh Ibrahim Kodra. 11 vite nga vdekja e Ibrahim Kodrës, veprat e tij kërkohen kudo, nga koleksionistët shqiptarë dhe të huaj. Mark Brunga ka zbuluar 16 vepra origjinale të Kodrës në koleksionin e biznesmenit Jashar Arza, për të cilat ka shkruar me hollësi në suplementin rilindasit të shqiptarja.com. Koleksionisti zotëron pikturat me motive kuajsh, vizatimet e nudove femrore, tri pikturat të veçanta futbolistësh dhe dy objekte qeramike. Brunga deklaron se përveç pikturave, Arza ka në zotërim 26 vepra të ralla të mishtrit të pikturës. 12 prej tyre kanë vlera të veçanta, si kjo skicë studimore e vitit 1947, ku duket një femër elegante, nudo në tri pozicione. Në skicën tjetër, në grafik, piktori ka dhënë një vajzë duke i rënë kitarës. Kodra ka pikturuar edhe 4 futbolistë. Këto janë piktura originale që përfaqësojnë Milanin, Juventusin dhe Interin. Brunga pohon se këtij cikli i mungon edhe piktura e Maradonës, për të cilën po tentohet të blihet nga koleksionisti Arza. Në koleksionin e Arzës bën pjesë edhe një objekt në qeramik të dizenjuar. Njëra faqe e skulpturës paraqet një vajzë duke i rënë një vegle muzikore. Poshtë smaltit ndodhet firma e Kodrës. Ibrahim Kodra ka realizuar rreth 6000 piktura gjatë të gjithë jetës së tij, nga të cilat janë të regjistruar në muzeumet private rreth 2000 copë. Sipas Brungës, në Lugano të Zvicrës, kryetari i Fundacionit për Kosovën, Bexhet Pacolli, ka hapur një muze të Kodrës me vepra origjinale të blera personalisht prej Pacollit. Ibrahim Kodra cilësohet në historinë e pikturës si një mjeshtër i padiskutueshëm i artit modern. Artisti lindi në Ishëm 22 prill të vitit 1918 dhe u nda nga jeta më 7 shkurt 2006 në Milano.